Në kuadrë të muajt të bibliotekës, libri dhe leximit i konsideruar si i tillë me rastin e 100 vjetorit të bibliotekës kombëtare, Biblioteka Publike MAT, pjesë e qendrës kulturore MAT, zhvilloi një ekspozitë autorëve letrar matian për të dhënë mesazhin të njohim dhe të lexojmë autorët matian. Aktiviteti u mbajt në parkun Mbretëresha Grealdin të qytetit të Burelit, duke respektuar rregullat e mbrojtjes ndaj COVID-19. Në të murën pjesë autor matian, përfaqësues të pushtetit vendor, lexues e të tjerë. Në fjalën e hapjes, përgjegjësja e Bibliotekës Publike MAT, Fiqeret e Kurti, tha se me rëndësi është që brezat në vijim të njohin autorët matian. Biblioteka Publike MAT, dhe me përkrahjen e gjë e madhe që ka nga Klubi Letrar Pjetër Budi, së bashku me gjithë ju autorët të tjerë, dhe gjithë së bashku bëjmë aktivitetet të ndryshme lidhur me librin, lidhur me kulturën, lidhur me trashëgiminë kulturore që ka MAT-i. Dhe mendoj që ku ka më bukur që ta vazhdojmë me autorët matian, pasi ju jeni ajo trashëgimi e paçmuar që përcjell ndër breza, jo vetëm trashëgiminë e vendit ton, e rrethit ton, po dhe të gjithë Shqipërisë.